meshkujt jemi ende tek gjysmë finalet. Sot është dita e dytë e këtij raundi pra. Ndeshjet e kthimit, Partizani pret sot në Aslarusi Teutën. Seria u dhiqet nga Teuta 1-0, ndërkohë që në Kamës duhet ndeshja e dytë e çiftit tjetër mes Kamza Basket dhe Tirana. Në takimin e parë Teuta ka fituar me vështirësi, me një diferencë prej 8 pikësh. E vështirë për Teutën, sepse deri në 1 minutë nga fundi ishin me vetëm 1 pikë diferencë. Ndërkohë që kamera inkuadron gjyqtarin kryesor të ndeshjes sot, me gjyqtari ndërkombëtar Ervin Koçi, e mëtej ndihmësit e tij. Shohen pra janë pikërisht Adrian Dybçe dhe Fation Mazel. Shohen tashmë ka nisur Teuta që e nis me këtë formacion të parë, me Kopes që sapo ka shënuar, me Çela, Gorea, Clemens dhe Miranović. Pak a shumë formacioni zakonshëm i Teutës, ndërkohë që Partizani e nis me Shestanin, Dalin, Gjonaj, Lewis dhe Janin. 2-0 pra u heq në këto momente. Shohen Janin. Ja dhe gjuhet e Daliu për 2, jo sakto nga veqe ka marrë Clemens. Niset Miranović. Ja dhe gjuhet e pasit i aty në qëndër. Po që ka një devin nga mbrojtje me sa duket. Në dakor në dhe njërë të udës ka pja fundore është me 17 sekonda kësull. Po që ka pjedur Jani me shprejci Daliu, Shestani. Niset Shestani ndërkohë. Ja dhe gjuhet e për tre, e Gjonajt. Nuk ka rritë shumë, e ka marrë Kopes. Shohen, Clemens. Topi aty në qëndër. Shohen nga Çela. A ka filluar një të urta 4-0. Dhe një nga Çela. Lewis. Një po që dëgjohet më shumë grupi Amerikanë dhe tek të urta që flasin në mbrojtje dhe i udhëzojnë të tjerët. Miranović. Për dy shohen. Shënon, është të vërtet një lojtar protagonist e këtë uta me koshet e ti dhe pa tjetër edhe i vështirë nga mbrojtje të kundërshtar. Shestani, faul, duket jo, mendoja se të dishte faul i Clemens, por ka qenë me së duket dy tribimsh pikërisht nga Shestani. Shohen tash me Clemens. Kujtojmë që aktualisht janë vetëm dy gjysmë finale të meçkujve, pra që janë në luajtur, pra si stanë femrat janë në ashme, por ndërko, ja dhe djedhje Janit. Ka mundësi tash për të shkoj vetë, dhe me tabelë ka shënuar, dhe kështu 6-4, dhe ishte uta. Nuk është duhet ju kujtoj që është dhe playoffi i U18 të rinjve tashmë, që do të nisë. Dy grupet pra kanë gjerë 4 skuadrët më të mira dhe do të duhen playoff. Dhe do shohë Miranović. Ja dhe dëvërtimi Goreas. Goreas është ashpër. Çela gjuën, jo sakt. Ja dhe Çela tek Miranović. Ja dhe gjuën e për tre. Nuk ka shnua, po tomë tabele ka marrë Kopes. Problemi Partizanit, dy sunë e radhës i Teuta. Ja ka marrë Kopes në tabele në tyre. Ndërkohë ka parë një faul gjyqtari Koçi. Ja shkoni dhe jenë momentin. Tregon Koçi për një mbajtje aty për një tërheqje. Ndërkohë që do të nisë nga vija fundore, janë 13 sekonda, në fakt duhet ishin 14. Edhe një Çela. Kopes e ka topin. Edhe pas dërrirë të mbërëtja të mbërëtja tani Jani dhe njësë për para. Jani për Lewis, Lewis e cimi. Ja gjuën me atë step back-u në ti. Për një qënër, e ka marrë Kopes. Sho, Miranović. Miranović, i tiri në fund. Ja, Depërtini. Ka shumë në fund. Shumë elegante, i duke e Depërtini. Shestani. Shpeta, shpeta, Lewis, cili e nëzër jash, Daliu për Janin. Jani zili ka blokin e Gjonajt, po zjetë kraun e majt, ka dy veta përbal dhe qonë tek Daliu, pasi tek Gjonaj, u për findja në fund ka fal. Ka fal, ka një të shtimë sa duket. Ndërkoj që kërkoheshin hapat. Në shtimë të i parë në Partizani.
bëri vjet pra është aktivizuar me Vllaznin. Ta që në fakt Teuta e ka kërkuar verën e kaluar për ta afruar në skuadër. Realizon Gjone 6-5 u theqë Teuta, topin e ka Clemons. Clemons për balë Janit, kalon të kau i majt, topit e Gorea. Vërës postohet Qela pas blokët, ka rëshkidur, në mundin e fundit Tobin e ka humbur dhe ka zjerë jashtë, të kemi një Partizanit. Pisa Shestani ka thënë një skenë, bën të shenjë, janë të dy qendrat që ulen poshtë, asorët dalin në kravë, janë e ka Tobin i cili dërkëton njerë në mesin e zonës, Daliu e ndjerë të Gjonaj, Gjonaj për tre, nuk ka shnuar, Brock Clemons, ja se si topi rëshket në duar një tjetërit dhe sa Clemons e ka dhe organizon për para pasit e Kçela Kopes, ja dhe gjojta për dy e Kopes sakt realizon 4 pikë dhe një Kopes 8-5 tani ja dhe gjojta si gjemon me kundështarë pa nuk do të dije ka më gjatë se vete arin që noj për dy Lewis 8-7 të këtë dy skuadrat më themi që pikët janë deri tani të kontroluara nga 2-3 lojtarë jotë përfshirë të gjithë Miraroviç, ka bloka Gjonaj të të këtë jashtë pasë bloka ka kërcyër fort Gjonaj edhe një kopi ka vija fundore shojnë Kopes 3 sekundë dhe gjuhet e uta, kështu bën Miranović nuk ka shënuar, ka njërë Gjonaj njëset, Jani Jani Rejker, rëshkidur e, interesante oh, pasi, ati poshtë e ka gjithë Daliu në bosh asje, nuk e ka parë se si ka kaluar ati poshtë Daliu dhe ka shumë për dy, njërë ka kaluar Partizani në avantaj tashme 9-8 Miranović dhe gjyqtarët bërë një parlamentin për simulim. Këmë në ka Shestani, Shestani zirë shkon vetë dhe për timi, Shestani nuk ka shnuar. E një Gjonaj, Gjonaj, e një këtëri këtë jashtë të akon Partizani në 20 sekonda lëshu të dy shkuadra për luaj një shpejt. Kjo është vërtet një, vërtet një. Duam të shonë të rritëm gjithmonë në basketbolën shqiptarë. E një Shestani. Shonë, pas blokët e Gjonajt. Shestani kalon nga e djata, bëhet ndrimin në mbrojtje, topën e ka Gjonaj, Gjonaj si një depërtoj dhe në fund me Gorea, me tabel, nuk ka shkullu në rrëndë nga dy gjojt e lira tashme. Shohen me gjojt e lira të Gjonaj. Si shkuadrë në fakt, e kam patur të problem gjatë sezonit. Shkore 2 plus të një Partizani. Ja dhe gjuajtja e Gjonajt realizon duke që në 3 plus Partizani duket nuk kërkuar në krasinë në deshën e parë Partizani. Clemons nuk ka shkore Madillo në fatë në shumë e ka thithu vetë koshën 19-10 në një pivot e Partizan ndër koshë e kamerën nga dronë dhe fagun diqka nuk ka shkuar në mbrojtë dhe aji do të bëj një ndrim të një pas 6 minuta velojë ja dhe gjuajtja e Janit për 3 nuk ka shmuar të përne ka marrë Qela që njësit për para bët gati një sa për tyrë në lojtë të Partizan Clemons ja Kopes peta ju Gjuajtjen nuk e shënon arin që ta blokoj mirë në atë lojnë me një mbrojtja sepse pati dhe një dublim në fakt të Kopes Lewis shonë Gjuajtja ka shënon
Gjallës kërkuar pushim nga Teuta, 14 në 10 udhëheq Partizani, Luisi deri tani ka shënuar se që ka marrë përsipër, ka humbur vetëm një gjuajtje. Skem në tabelë, ndërsa vetë fitarë që kanë folur me njëri tjetrin për mbrojtjen dhe Kopës që ka thënë ata po kërcejnë pra tek po hidhen është pasi duke u kryer njëkohësisht edhe për njërin nga lojtarët që ka thënë duhet të dali përpara në mbrojtje. Pra vëri një këmbë përpara ka thënë Kopës dhe dili përpara. Shumë ndërkohë ja këtë gjuajtje ka përfunduar dhe koha si sekonda për shumë të rrugës, ndërkohë Luis pasin tek Kysa. Dhe pas ka sot të rrugës kërkon për hapa për këtë rast, si të qoftë, si një shpejt, Klemos Nisët, e ka quar të Gorea, Kopës, gati ja ka vjedhur Luis. Edhe dhe u të rikëthet, me tre pikësh pas pushimit. Shnuar Qela, pasin, te Kuruqi. Pasen nuk ka shnuar, Berio ka marrë topin, 20 vetë. E kërkon Hysa, e këthen tani të Gjone. Gjone cili në funde bërton, është blokua, nuk ka faull, Daliu po shkoshit. Asai nuk shënon. Është karikuar Qela, duket me koshet e fundit, ka fituar shumë besim Uruçi. Ja ka marrë Gjonaj, ja ka vjedhur Gjonaj, shumë i shpejt, Luis, vetë i futet në trup mbrojtës i ti, nuk ka shnuar. Shpejt ashtë, Qela, ka mund që për punë në shumë, vetë shkonë, bon finten, me tabelë, sak. Janë minutat mire të Qelës, dhe nëse të Teuta është, ja dhe reagimi farë. Për mbrojtën gjithmonë, nëse Teuta është në avantaj është prej pikëve të Qelës së rrihesh. Po ja dhe gjuajtja. El Luis, pika e rrihet e ty, Partizani në avantaj. 17-15. 2-3 pikë që El Luis. Pika e ti e rrihet. 17-15. 50 sekonda nga periode parë. Gorea. Janë nërkohë dhe Kopës. Gjuajtja nuk ka shkrua, ka në rajnë, Luis shepë për para, Hysa veç shkon, Hysa! Hysa! Pa ka shënuar dhe qëpa ka bërë adolescenti. Edhe në Kopës, 4 pikë para Partizani. Shënon dhe Kopës, vetëm 2 është diferenca, vetëm 2 pikë. 19-17, 20 sekonda nga fundi. Shestani e ka dhe shojme pas ka përsëritja zhytjen e Hysës. Kërko, gati ka vjedhur Klemos. Rëmuja dy, ka vetëm 8 sekonda, tonë ka Luis. Ka 6 tani, Luis dhe nëzitoj, përbalësh me qelen. Kërko dhe vërton, Luis vetë me tabel. E regull dhe kjo e 10 minuta për para të kësaj periode të parë. Shumarë rritë dhe gjdo kush edhe në përmjet e ekranit e ka kuptuar mirë fjallën e ti dhe këshillat e ti me detaje ja ka sjaruar për depërtimet në krahët që zgjedhin lojtarët. Ndërkohë që ka bërë dhe ndrime tani Partizani, me se duke Daliu është ullur dhe është Zak Gordo në lojë për Partizani. Luis, gjuam për të re tani. Luis nuk ka shmua. Ndërkohë që njësët Klemons. Klemons, ja dhe... Elegancë, Klemons, ka shmurë dhe ka parësuar lojnë 19-19. Kopën e ka Luis, Gordon. Gordon, në cili këthet, gjuajtja e parë në këndeshje për Zak Gordon, nuk ka shmurë. Klemons. Shumë e ka blokuar Gordon, në tjerë jashtë, dhe është Miranovic, nërko Qela. Qela, e këthet njërë dhe këtë Miranovic. Kukë, pasë, Kopës, vetë. Ka falë, ka falë. Vetë që, po shionë këndeshje. Ka nga të dy akratë. Momentet bukra, pasime, zhytje e tjerë. Dhe këtë qiftë,
gjatë gjithë sezonit ka fituar shumë interes dhe simpati. Është një çift që kur luan ende edhe sigurt të ketë pak sekonda nga fundi, nuk dihet kush do të fitojë. Surprizë në çdo ndeshje mes të dyve. E kjo e ka bërë vërtet të bukur për balljen e tyre. Çela Clemens me një pikë avantazh të Uta 29 gudeje, por tonë tabela ka marrë vetë të Uta dhe kështu ka një shumë ekstra. Clemens Opes të Çela janë vëruar shumë, janë vëruar shumë sepse pas topit në tabel ka vetëm 14 sekundë në sumë, por rritarët e Utës janë vëruar sigur të kishin 24. Isë tani Shestani. Do gjuhet, ja. Ja, Luis tek Shestani që në fund dalon për dy gjuhën. Jo sak, unë da vete, ka marrë qela, niset, ka janin, bukur, rotullimin në klubin e, kundështarit, Shestani ka shkuar, ka në mesin e klubin. Takon edhe njerë Teutës, ndërkohë gjyqtari duket një lojtare i ka bërë paralajmërim për protesta. Ndërkohë Kopes për dy nuk ka shkuar, po luan pak më larg në zonën e Kopes. Zona Jani, Jani shkon vetë, ka mundësi pasojë, shkon vetë, nuk ka shkuar Zak Gordon. Në zonën e tabelës, ndërkohë kundërshton Uluçi. Ja, çfarë kundërshton Teuta? Nuk ka kosh, ka vetëm faul. Shumë shpejt, për luat të dy akrat. Ashtë një kumë shumë i burit e Urës me dy pasime të brënda në zonë. Urës ishte në fakt i vetëm për para, në luat regjia i në kuadronë dhe drejtuesit e federatës, presidentin Lavin Konari dhe sekretarin e përgjithshëm për Ablazan. 21, 21, të qka e barabartë. Zonë Clemens është një pikë parë të një të Uta. Shestani Sean Lewis. Ja dhe gjuhet e Lewis. Nuk ka shnuar. Clemens Oqe nuk ka shnuar. Gjyqtari ka parë. Ka fau, kështë të këtë aljash. Ka ndrim tashmë. Shgorea në loj dhe Çela ndrohet. Edhe një Shestani. Sëri Gjonaj. Ndërkohë ja gjuhet e Gjonajt. Jo sakt. E ka marrë të mdabel Clemens. Nisë Miranovic. Ja dhe gjuhet ja e Goreas për tre. Ka bërë një falë në tabelë, Uruçi me sabur. Është një përpjasja ty me Shestanin. 22 me 21 është rezultati. Uruçi ka falën e parë, Daliu do të aktivizohet tani. Shumë gjyqtari zili përshëllen disa herë për ndrimin. Nuk kryet ndrimi, pra gjyqtari parë Koqi e ka rikryer dhe njerë gjonën e lojë, nuk është kryer zëvëndësimi. Falë, falë nga Gorea. Tani do të kryet zëvëndësimi. Pasi nga dhe zëvëndësimi është kur ndalon lojë dhe gjyqtari e jep okejnë për zëvëndësimi. Shestani. Shestani që ka mundësi për tre, gjuhën. Sak nga ty Lewis, asaj më që nëmë, shumë një shpeta shpeta Uta, ecën për para Miranovic, o Miranovic, shpeta bet, nuk ka shkua. Zunë rizjet të bugur, por që në fund koshin nuk ka shkua, ka vetëm falë. Duket shumë dhe ka marrë një goditje.
Në kohë që shojmë, në gjëdhelira dhe ndrimet, është Shestani që ullet, në gjoj Hysa dhe një për Partizani. Dhe gjyqtari jep një parlamrim nëse do të ketë një ndërhyrje të tillë herë tjetër do të marrë fall teknik. Pra kur është gjuhë e lirë dhe topi është në gjunaz, nuk duhet preket as koçi, as rrjeta, as topi, as gjë. Kur është e para, kur është e dyta ndryshon situata. 24 minuta 21 Teuta është në avantazh. 3 plus e gjua gjatë. Nuk është më e dobishme. Kemo se gamash. Tani duket është kërkuar të pushim. Pra, parlamrimi është tillë nëse nga stori të udhës do të ngrihen edhe një lojtar në mënyrë demonstrative. Shkuar drejt pushimit të madh në avantazh. Ndërkohë që duke se do të kemi një ndrim, Gjona do të rikthehet në lojë. Është Gordon, Gordon qëndrohet. Gjona e rikëthet. Paka shumë rikëthemi dhe njerë dhe formacion në parë, përveç Hysës, e që është të hëndë Shestani. 4 plus tani. Është Teuta. E që në dhe dhe në Clemons. Gjuatja, një shumë gjithë duke përfunduar si ko, si sekonda dhe ka shkuar ati në të cep për Hysa, për tre, e ullë në një pik të shumë ka në Rogorea ka shkuar poshtë, u rushë të falë shumë është Hysa që ka shkuar falën fakur që tret për ta këshiluar. Në të gjithë e fakur, jo sa të uqë. Bedet një pik pra diferenca. Në rritëm që përën e dytë ndryshoj pak, ndryshoj, janë shtuar fallët, janë. Njërë Gjonaj, dhe Daliu, dhe të kënjuris. Njuris, e tiri dhe mundi kështë e fituar një falë, një pak. Gjonaj, e abë në tse, bu, për qakullim i Hysa për tre e shkurët. Por, vetëm e të nga betë, dhe kohë që bukë pasit e Njuris. E, a i dërgohet nga koshi, në gjithë të kë Daliu, që një gjuan për dy. Nuk shëron, o, për dhe u dësë që nuk pozitron të nga betë. Jani futet në tjerë të kluis dhe vetë për dy tashmë Luis Sak në momentet dhe që zhjive a ishtë vajqet e shkon në plus kjo tashmë ndërko që zhjive të vetë gati për të një lojt tek Teuta sërish Clemons Miranovic pasja du posht Popes Godja agresive, Kamiranovic, Uruqi posh, Sak, realizon në sekundin e fund, dhe një sekund kështë mbetur ka sumi dhe e shnon, duke quar tashmë në një pik para të utën, 27-26, shonë Daliu. Daliu cili dhe përto, ja të tashmë në ka përsërinë, shkurin momentin,
Pra që këtu ka diçka, ajo përplasje duash është falë teknikë. E së dytë më pas mbrojtja ka qenë në lëvizje, kështu që është shumë vështirë të jepet falë në shumë. Shojmë. Shumë në të urës, në pak se 4 minuta. Uluqi, Lemons, dhe Kopes, ja dhe gjuhet, ja. O, tabela aty, fort Uluqi, dy ere me këtë top, dhe për së tretje, e që dyshme nuk ka shumër, e ka marrë Gjus, tre ere ka gjuhet Uluqi. Gjus, veç, shkohë në këtë dërbërtime dhe djata, dhe asa i nuk shënon. Top për para, Uluqi, o që, në fund, ka palë në mbrojtë. Shumë ashpërsi loja nga të dyja krah. Ja momenti. E shojmë. Rasti i fundit në Daliu pak më parë. Dhe mbrojtës është në lëvizje në punë për ndihmën që duhet të japin njëri tjetrit. Në fakt, sot të mbrojnë shumë më në grup se sa zakonisht të dojnë pra. Fagu këtë përpiqet që t'i mjekoj në mbrojtjen në grup. Dhe sot kanë korrigjuar diçka në krahasim me ndeshjen e parë. Si dhe qoftë, loja është pik më pik, me vetëm 2 pikut e ishte uta. Shestani. Gjone, Daliu që pason, Fintja, Kryusa në gjerjash, ja, 2-3 pasimin dhe risa Shestani për 2, nuk ka shumë, Lemos, Bert Lemos, Meta Maja, ka një shok bosh, një duke dhjur vet, e qonë dhe në fund dhe sak, qërë 4 plus të urën 30-20 edhe një. Ashtë, jashtë, kërë që nëzirë jashtë, Gjonaj për 2, dhe falë. Dhe falë, duke, dhe si tjërë në pak, duke vumë re, por, ndoshta nga përsëritja mund të kuptojmë, duket në gjuhet e sipër mund të ketë patur një kontakt. Si të qoftë, janë ndrimet, Uluqi ulet, Hoxha në lojë. Shikoni edhe një momentin e fallit, duket tek dora, pra sepse duhet kuptojmë që ka edhe fall në prekje dore pas gjuhetjes. Është në lojë tani Hoxha dhe Miranović. Pra ulet Klemen, ulet Uluqi. Daliu i cili drejt fundi me tabel, nuk ka shkirë.
Hoxha ai e mërë të ndërrejt dhe le organizimit për Mjeranovic. Të kërkon qëtësi se që janë sekundën dhe fundit. Dhe thotë mos nëzitohen, të shojnë skemen. Jarqon duke gjithë sekundet pak e pak. Tani ka vetëm 9 sumit e udës. 7 sekunda, Mjeranovic dhe bërkon në fund për 2 Gjuan Mjeranovic. E komandon vetë kohën, ritmin dhe në fund Gjuan vetë. Dhe ja del e qonë 6 pi. Qestan. Qestan, e qonë të set, Jani për 3, Gjuan, e ngre shumë trajtor, një poqë e sak. Dhe tani vjetër 3, dhe 8, një pjesë e pare, duke me shumë duket Partizani, që nuk do të ambyllë sezonit sot, në të kundër të Shlodu, sepse Tirana duke qenë se luan sot me Kamza Basket është patjetër më favorizuar që ta mbyllë sot gjysmëfinalen dhe të presi të Utën në finalen e madhe. Ja se si ka nisur me këtë trafik. Ka shënuar Gorea e çon tani në plus 6 të Utën. Shohim Jani. Kam në topën e tribunës si vërnise, Flemon shpet. Ka faul. Reagon që stani, ja da shojnë pak nga përsëritja. Njërë po, për zërë, në mbër dysu me rjeshë, ja dhe një momenti. Duket, tek dora ka patur kontakt. Pra, është me dyshim me rije është Partizani humbura te Uta që i shinon. Dhe shkon tani 7 plus. Ja dhe dytën. Ka kalu vetëm 30 sekonda. Dytë. Ja dhe një moment i falit. A e që i ka munguar Partizani që përnë në një pakët i pikëve Dalinë, në ka shkullë është edhe njërë poshtë asë njërës një nga detë dhe të me shpecita është për Flemons se ishë Kopes ka dhe kërë gjua që ka vruar të iva ta kërëgohë më shumë tre pikëshin Jani Uve pasi, Lewis bën finta, zjerë jashtë, Shestani ka mundësi për tre, një për ka Klemens shumë afër, e këtë ndë një dhe Lewis. Gjone. Jani, Jani, që ka mundësi për tre, sak, sak, Gjone, po dhe Daliu ati poshtë, poshtë në zonë, që i kërkonin Jani të gjuhande, dhe të përfundonin dhe sekonda dhe sumit shtu që janë shtu një diferencë dhe një në 5 pik 21 me 36 Clemons Gorea e ka blokuar në zonë të Qela janë dhe përgjimi Qela sak, elegant Qela të vizje buë realizon shto me një në plus 7 në skemë këllon nga djata Gjona i firin pranë i buë për kombinimi Lewis sak, sak kombinimi vërdet i bukë me Zdaliu dhe Lewis ullit të edhe njërë 5 pik shonë të Mjeranovic Mjeranovic nuko Qela Qela vet gjithka e bën vet gjithka e bën vet Qela jam në 4 pik radhëzi nësë kuj fundit dhe të bëtë gati për ndrim Tagu i cili gjatë intervistave Partizani në vërdet do të shkajnë për të përpishen do se nuk e kam budgetin e të urës apo të urës Dalio e ka umbër topë Nisa në pas Mjeranovic shtreku me një Nisa Mjeranovic dhe Clemons dhe jo nuk duhet këtë kosh, gjyhtarja ndalën dërën sepse topi që i partizanit, Daliu që një e fakt të topi që i partizanit nuk e ka kuptuar në fakt që farë ka ndodhër gjyhtarit e Utës e ka kapur koshin në momenti që topi ishte në bitë që të që
rrjedhimisht topi pra është faull dhe i takon Partizani. Tani ulet Daliu, ulet Shpregja. Gordon, bën finte. E ndoshta në fund sikur nuk pati kurajë gjuhën sepse lëvizje në brejt mirë. Clemens. Po ja dhe gjuhën e Miranović. Po tre, Miranović, sakt. Fytyrën e këndështarit. Acela ka bërë të interceptim, shkon brenda, shkon ka shes takt. Pushimi për zonë fari një njërë të shkutë kësë. Ezi në bërë të rrë të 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 dhe shpejtësita është mësu një shpejtë, po, po, kjo pasi një rada me shkatalë jashtë. Set, që stani. Shkojnë gjojtë a për dytë. Nuk e shkuar. Një mirada, uqë. Po i mundojnë pike të Partizani, po i mundojnë shumë, sepse kanë veluar 5 minuta, dhe ka vetëm 5 pike. Nisa. Ja dhe vëgjimi Prejgjës. Ka dhe një gjuhet gjirë tashme Prejgja, me 12 pike diferenca, ka maksimalisht arrit dherë në 14 pike, por të utën, faktë në astinja ndeshjet gjatë kamenatit për balë Partizani nuk ka shkuar një njërë diferencë e tjilë në bidhe t'ik apo në bidhe 15 t'ik. Miranović. Shonë, Qela. Pasi, te kopës, shka kombinimi. Ka gjithë vërë t'i sep. 13 t'ik. Tani gjuajnja për të Clemens që organizohen dhe Daliu përpet gani për një drim të këpartizani. Ja dhe gjuajnja për tre e Goreas. Sak, sakko, peruka. Ka bërë një hapë të rëndësit e një drim të Prejgjës. Konë sa ose pak një pak. Sërish Clemens. E ka ndër për dhe Gordon. Dhe vetëm 6 sekunda. Daliu shumë për dhe ndrojnë. Gordon, Gordon me së duket. Ndrojnë Gordon. Nuk duket për dhe kjashu me ndrimi. Se të sapo ka hyrë njoj. Si dhe qofta një, ka një ndrim të këtë uda. Ullë që në njoj, Miranović do ndrojnë. Kemi të këtë uve një skuadrë në gjallë, 200 të bashkë. Po dhe i vështirë, po kopës e zotronë. Ja dhe gjurë për dy. Një ka shkurë, Lewis, në e tokën avancon për parë. Shonë vetë, i kryohet, i kryohet koridorë. Në tomë një njërë falje o qela, sepse në dozë nuk e ka blokua në kohë dëvërtimin e Lewis. Konkurenca dhe një shkonë 12. Janë lojë Partizani, nëse nuk ka një kolaps tjetër si pak në parë. Një kolë ja qele, sabë të në torë që në shumë në vend dhe korrigion. Dhe një ndoj. Dhe një kishtë diqka. Qele, që në vërë në shtonë. Qele. Apa. Dyja krava, ankon të kjyshtari.
applause. Who's that? Shumë dhe një rastin e Daliu që rëpër falu në vitë poshkoshit. Shestani. Po që në. Ja ndërko dhe Clemens Fagull do të bëjë një ndrimi. Gjojnë e për drejtë, tani e Gorea, një ka shmime, e ka marrë një Hysa. Juris të këprejgja në pas Shestani. Në përshë bëhet gati për dhurë në lojtë kula tek Partizani. Juris, sak, gosë personel. Gosë personel në 12 tip. Kula qënë këtë ndrojë dhe ndrojë Shestani me se duket. Ja shkune dhe jenë momentin. Regjia në këtën dhe jenë momentin e Daliut. Ja, shikoni rastin, është duket qela në fund, dhe aty Daliu ka kërkuar faul. Sepse momenti i periudhës është shumë ngarkuar, duke përfshirë ndeshjet e fundit të kamenatit, Superkupa dhe një play-offi. Dhe disa herë njimi që thot, edhe 2-3 momentet mirë në bojtje dhe ndrydhëm të ndeshje. Kula, Jani, Kovidek, Pregja, nuk ka shkru. Kovidek, që urushe ka marrë në top të tabelë, për pishe të bëjnë bojtje të mirë, Partizani, dhe janë një top një fituar, Dyrë Radhazi. Moment shumë një e kjeles. Dy topa të rikuperuar nga vetë Pylla. Dhe Surmi i dakon në rije Partizanit. Tani Gjona e bëjt gati për ndrim. Edhe një Ljani. Tek Daliu, në vërëndë një një tikë, Luis. Luis, e vonon shumë ka dhe 8 sekonda, në fund vetë dhe për tonë, në hapë topin, Gjuetja, vonon pak, kylla, në gjerë jashtë, 2 sekonda, të Gjua Jani, qëtu bënë? E, jo sa. Në topes, tek Lemons, ja sa letë. Për 3-4 sekonda ka shumë në të qëshë. Harrojnë, në 3.5 diferenca. Në është përgjën 5.5 të shënurë. Gjua, ka një rëtar të urës të dëmtuar, në këtë pregja, Gjua, sak, të gju. Ja, gjithar i bën tjetër parlamërin, një bërë ka bërë një parlamërin story të urës. Është dëmtuar vërtet i Luqit, është vërtet dëmtuar. Por, Gjistani të rraska të drejtë, sepse nuk ndalon loja me dëmtimin një vërtari. Në vërdi, njimi që këtë duhet a di. Nërko që të kemi një ndrim, Daliu ullet të Partizani dhe pak nervozizëm. Atencion. Në të rast upret protestuar një po, goja nuk kishtë ndaluar që gjyshtari kjetët të drejten e ndrimit për rusën që ishtë dhëmtuar. Ndërkohë ja gjyë, esa, shëronë Gorea, dhe në këtë periodë ka 2-3 piqa. Janë, nuk e ka mërë të topin, Gjona, jo, e gjashtë. Gojtë e një e të urës, 2 sekonda vetëm. Vetëm 2 sekonda. Nga plus 3 të uta, që njësi gojnë pikët. Kjo është të buqme. Vetëm 17 pikët të periodë, po ka përshimë një foli gjatë dhe vazhdojnë të insistojnë. Për diçka në mbrojti që përdojnë skuadrën nuk për i përgjigjet. Jani për 3, nuk ka shkruar. Pylla.
Dhe në fakt, gjatë periudhës së tretë, Partizani shënoi 17 pikë dhe Teuta 28. Pra i ka shënuar vërtet shumë. Thank you.
Partizan, që mërës dhe pak e qëdishme sepse i kanë mëruar gjatë këti sezoni, që pas derbit, që pas atyre probleme që pati derbi në fillim në fazën e parë, si tifozët e Tiranës dhe tifozët e Partizanës, diçka ndodhi, diçka u kris mes tifozëve dhe skuadrave. Ju bashkuan gjithmonë në pak, dhe që për dy skuadra e kërë qytetit, në duhet ndodhë të. Partizani është përpara në pressing. E ka marrë Kopës për ta kaluar gjysmën e fushës. E kalon Daliun, vetë shkon dhe në fund. Ka arritur që të shënoj, e ka marrë nga koshin kosh. Dhe në fund ka shkruar. Qonë dhe jenë të këtë parë. Daliun, ka dy vetë. E pason jashtë të Kshestani. Shohin Kshestani. Që në fund bukur tek Gjonaj. Mucic. Kopës e ka marrë. Diferenca në 8 pikë. Pak më parë u ndër në 6. Ka dhe 5 minuta. Clemens. Ja dhe Kopës. Shonder. Qela. Ja dhe Kopës. Tarin e ti me shokën e ti skuadrës. Për një top të humbur. Dhe qoftë Shonder. 5 minuta. Pylla. Pylla. Vetë Pylla me kurajo. Ja ka bërë të shumër. Të përbërti me qonë në 6 pik. Kurarovic. Qonë të një. Se kushë që më mirë fizikisht, të një fund deshës. Kurarovic. Në fund e kokës. Hapa. Ja, e sa, të sërinë e lëtë, sakë. Dhe duket, Kobi kalon dhe njërë, dhe Partizani, në pak se 5 minuta. Dërsa ende, shonë Kopës që shfaqë në ujë nervozizmi dhe i drejtoj trajnerët të ti. Tani, besoj të ura, ka në rejë të një këshimë. Lewis. Gjonaj, për dy Gjonaj, sakë, në 4 pikë shkën të ndeshit, në 4 pikë, 68 në 64, e Pablo Sousa në periode 3, të u dhe shkën deri 6 minutë pikë avantaj, Lemos, Miranović, për 3, Miranović, për një që në, për në vete ka në Kshestani, kërkojnë nga stori Partizani, për falën, për Përmjetën dhe 4 minuta. Nuk e ka shuar parë. Shohën dhe vëtë dhivën. Pra, një në dishën në Kshestani, është në 3 pikë diferenca. Nimic që është qetë. Një e kërkon një imiq pëshimin. Lewis për tre. Se të tëmë në betë. Këtë atë jashtë. Klemës në këtë në fundë. Dhe korë që ka 30 sekonda. Kisun i takon Partizani. Dhe të uka ka kërkuar. Ka kërkuar pëshim. Ka kërkuar një imiq. Ndoshtë, ndoshtë momenti që pak në parë. Po në mirë të një që sa në zonë. Të shohë të datën nga të. Sulmoni brënda në zonë. Dhe në brojtë më të forë. Lewis.
Stani, i thoni blok nga Gjone. Balon vetë për dyshe Stani, jo sak, dhe kote s'ka mërë të mbapet. Kësë të kremë. Dhe dëvërtimi. Dhe në përshmurë. Dhe në përshmurë. Dhe në përshmurë. Dhe falë. Dhe mesin e kushës. Dhe përshmurë një përgjit atë. Sepse janë dhe gjira. Êshtë personali i katërt. Êshtë personali i katërt. Qelës. Dhe kjo është problem. Për të urdim të përgjit. Sa periode për Partizanin, nisë kështu topin nga via fundore. Qela, Lopes, Jem Miranović. Miranović, në hëfau, dujë dhe gjira të gjyshtari, nëmër 15, nëmër 15, Lewis, jashme në dhe momentin. Po, absolutisht, përsëritja jepë mëse korekte. Pra, që është fal, në ditje e Lewisit e këduar të Miranović. Pares, që të ura, pas këq. Pas këq për mund është këtë të këpikët. Lewis, për tre Lewis, Gjuan. Qela, për dukës, 4-5 minutës. Ushim Partizani këton, pagën për përpërshim. 1 minutë 55 sekunda, 4 pikara, Deuta, dhe toka Partizanit. Në fushën e Teutës, më pak si 2 minutë, tomën e ka Daliju, për balë Kopes. Daliju, dhe vërtonë në fund, për 2. Dhe më pak, ka shumë, dhe shumë në diferenca në dukë. Me presim për para Partizani. Të rriqet, si do qofti Lewis, nuk është një presim për gjithë aksionë, vetëm për tokën e parë. Qela. Qela, e cili pason, tek Miranović për tre. Miranović nuk ka shumë, Qela ka marë. E nxjerë jashtë, Miranović ka tokën. Nuk edhe 25 sekundë nga fundi, Sumi Daudis me 9 sekundë tani. Miranović, mes 2 vetëve kalonë. Miranović, pasi, kremë, sa. Shestan, pasin, tek Daliju, vejët, dhuko sharet Daliju, dhe shtuka, shohem, gjuajt e në lirë, Daliju, nuk e shkohet, dhe e ka nërë kohet, njësët Miranović, vetë, Miranović,
Dhe dhe misë nga vjetë në borë, në gjyhtarë, ja të rejtë që atë i. Ndërkoj që Kobi Nisë, ja të shojmë, duke nga vjetë fundore, është me 90 sekundë kështë shumë i të utës. Është Qela që do të fusë Kobi në lojë, gjithse më betën 59 sekundë, Miranovic. Për 2, nuk ka shumë në tabelën e Klemens, është aty për shkoshit, duhet këtë gjemë doshta, jo është Kopes, Bodea, Miranovic për 2, dhe në fund, top tabelë, gjyqtarët e dëshëruar, shumë, duhet në mozja boj ka një përreqe të koshit apo të rjetës, ka një problem Daliu dhe të mërohet, ka një dëmtim Daliu. Daliu të të ndrim. Të dy trenerët e kanë përfunduar pra pushime, nuk kanë më të drejta me pushimeve. 12 sekonda, një pikë para të Uta dhe kanë sulmin. Ato do të mundohen të atjetët të djegin kohën, një kohë, një shikojnë. Tasi të Gorea. Gorea të Kmuranovic. 9 sekonda, top për para, Qela, Kopes, Kopes, Gjua, pa. Gjyqtarin se duke të kam rëshuar vendimin. Nuk ka më pushim, në fakt gjyqtari këtë nuk ka pushim, gjyqtari këtë ja kujtonë në tavrinës gjyqtarisë, kanë përfunduar pushimit për të dy krahët, 4 për 2 se do, topi të akon Partizanit. Të akon Partizanit, për ishte hapa, Lluris ka topi, Zidon dali, vetëm 2 sekonda, Lluris e ka unë, fundon të Teota në finale. E ka ëndër Lluris topi në fund, në 2 sekundet e fundit, në tribunë e sipër. Dhe Teota fiton në ndeshje 75 në 74, në redëm një pik, në ndeshje dramatike zirë vetëm në sekundet e fundit. Mbyllet për aventura e Partizanit, me eliminimin tashmë nga play-offi në gjysmë finale, me shumë fair play, lojtarët takohen me njëri tjetrin, do kemi mundësi tashmë të shohim më lart në intervistat e pas ndeshjes.